Ky emision mundësohet nga Alkoterm, Abi Bank, Vodafone, Salameri Tona. Alkoterm, kosmetika marine për herë të parë në Shqipëri, në 8 linja dedikuar kujdesit për fytyrën dhe trupin. 10 minutat e Abi, është kredi më i lirë, është respekte. Banka Amerikane e Investimeve. Kjo është zemra e pazarit vjetër. Bota e shijeve që nuk ndryshojnë kur. Borges, shije e kohës. Hajde, nisi janë gati. E po na i sill këtu. Po më zonjë të pagës se ti bëra do të më të sill poshtë. Do shkosh te burri me Megi, çfarë do thot ai? Falti realisht mendon se mua burri do më zgjidhë për aftësitë mia të jashtëzakonshme si jam vis. Ne burrin e Megit po ai ta ham njerëz po ndon barku. Ndërkohë, për ju që po na shikoni gjithë sy e vesh dhe po prisni mendjen ku janë këto kësaj radhe, duke qenë se ju na pyesni vazhdimisht pse keni këtë emrin hostel, ne vendosëm ta xhirim kësaj radhe në një hostel të vërtetë. Tu jemi në Art Hostel, është hosteli më i ri në Tiranë dhe mua më duket më i bukur dhe më komodi që kam parë ndonjëherë. Po, dhe si në një hostel ku hapësirën e ndan me njerëz të kompësive dhe kulturave të ndryshme, dhe në Hostel Bajanabel bëjmë të njëjtën gjë. Për shembull, mund të gjesh në një krevat një gjerman interesant, një vajzë angleze që është shumë e bukur. Mund të gjesh edhe në irlandez, bukuros. Nisana, se për momentin e kemi zaptuar në hostelin se është fringoj i ri. Ndërkohë, për ata që janë frikacak se puna ime dhe nuk flën dot me të tjerë, ka dhoma private. Upsis. Pjesa që më pëlqen më shumë pastaj është kjo dhoma këtu. Këtu mund të krijosh miqësi, mund të punosh laptop, mund të pish një kafe, mund të hash bukë këtu te Megi. Ku i dihet një prej udhëtarëve mund të jetë një biznesmen multimiliarder me të cilin mund nisësh një kontratë bashkëpunimi për një kompani jashtë vendit. Se s'duken ata u thënë kështu si njerëz thjeshtë. Ana Leja, ndratër, tu realisht është një vend komod. Ndërsa kjo është kuzhina jone përbashkët, ku unë kam bërë specialitetin tim, vezën. Falë, po ti kush je? Unë po kërkoj shpirtin binjak. Okej. Ana, mos i prek ato! Moj, u dhe shka parë kjo puna hostelit se unë në Tiranë se jam me shpi, me bache, me borë, me gjitha, po... Të shkej një vita provoj herë. Falë, sa vjetë që jetë? 22. E, po në moshën të ndë, në vëndet e tjera i thonë mirë pafshin prindër, vejkin qëtet me djetë nga shpia. Në fakt e gjoj shpesht të diskutimin që nuk duhet jetosh me prindër, duhet marrë shpim vete, po në duhet dja, ja vlen kjo në Shqipëri? Unë fakt jetoj vetëm, pa prindërit, edhe mendoj që përse për këtë pjesës liris, është më mirë. Se për shumë mund ndarë në orare shumë të vona, që për prindir të mi mund tjetë e pa imaginushme. Dhe i kurse i atyre këtë trëmbjen që obo që do i ndodhi gocës, do birë një tërmet, do shembe toka o ta përpi, do vdesi. Do birë rëfe në kokë. E janë të qetë, po, kështu që janë më rehat. Për se është dhe kjo pjesë e kursimit, se nëse do tjetosh vetëm, liria vjen edhe me ca kufizime, të tipit duhet fillosh të paguash fatura, detyrime financiare. Dhe aman, të lutem kush është ai 18 vjeçar që mund të gjejë një punë këtu në Shqipëri që t'i siguroj të gjitha qiranë në shtëpisë, drita, ujin edhe ato tekat që mund të kemi të gjithë që i duam për të kaluar muajin. Puno dy punë ose hesh për gjithmonë. Po, sa njerëz ka këtu që kanë dalë të jetojnë vetëm që 18 vjeç me dëshirin e tyre të plot. Ne kemi bërë një sondazh për këtë pyetje posaçërisht. Dhe shko. 54% jetojnë me prindrin, ndërsa pjesa tjetër jeton ose vetëm me shok ose shoq dhome ose me të dashurin dhe fejuarin. Dhe për sa i përket shpenzimeve, shumica punon vetë, ndërsa pjesa tjetër mbahet nga prindrit. Unë se di vallaj, po edhe kjo pjesa është shumë vendeve perëndimore që janë kaq kategorike dhe fëmia po mbushin 25 nuk duhet të jetojmë me prindrit, më duket pak e tepruar. Shikoj, ne kur kemi mbushur 18 vjeç, si kom, kemi jetuar vetëm e kemi jetuar në të hallit, madje se kemi ikur që të rinj si emigrant edhe pa kokor lekun në xhep, kështu s'është s'bëhet. Dhe shumë të rinj që jetojnë dhe punojnë vetëm në Tiranë, për të vetëm arsye se në qytetet nga ku vinë
nuk kanë asnjë lloj perspektive. Po pra kjo ishte pikërisht historia e një vajze nga Korça që ka ardhur në Tiranë që ma tregoi mua ndërsa bëja taksiste për kompani Mer Taksi 2 javë më parë. Siç mora djem dhe intervistova për muhabet e gocash, këtë herë ka marr goca që kanë pyetur për halle gocash, ndër të cilat ishin edhe vështirësitë ekonomike. Qa vape? Për ku? Te rruga Peti, nëse ke parasysh. Jo, nuk e kam parasysh, rruga Peti. Më riquar kjo, ku e kam parë në rrugën? Jo, me vërtet, ku i bje rruga Peti? Nuk e di orientohen njerëzit me rrugë, se unë s'dija si rrugë për veta. Është diku nga kopshi zoologjik. Ku i mi motër kopshi zoologjik edhe s'qarohemi. Këtë që i përka që i mirë, ti këtë të kash? Ka dhe më mirë. Dere, mora vesh. Ku do ikësh? Po ku do ikësh? Kene një atje, ja? Ja. Kene i bandil që të pretë. Sikur. Këse mi s'ke ti? S'ka dhe mi akshu asë një se beso. Po ju thafshin durët këtyre qunave që s'din qatë zgjejë dhe gjithë kjo gotë. Po për qaj rrugë nuk ka shumë? Po gjithë mendojnë si kur kam, po ja, ky është... Po kush është problemi, duhet kesh një problem, ti duhet jeshe në gjitur. Jo, jam shumë e shqitur ndoshta. Nuk e di. Akoma se jam gjetë problemin. Me varja, po se reje, që do. Vetëm pun të hapin këta, se duhet fare. Për një 6 vjetë kam jetuar në burg, do me thënë se mjekësia e ka këtë. Ke për mjekësin ti? Po pra ndajtë pas ke burti? Ta një jam e qiruar. Po të thuaj, këtu thuaj si je, unë kam vazhduar për mjekësi, si rrëdhoj, nuk kam burë, dhe ne këtu kemi konsumë shumë abete. Falem dhe që më kuptove. Qar tipi jetë? Unë jam pranë verë, do me thënë, ka këshi, ka djelë, ki ka gjitha aty. Po mi ke këshu rjetë socialet e? Jo, s'kam as Instagram, as... Po mi pritë të gjithë burëte. Po pse gjithë në Instagram? Po a një indice, ja që onë titër do njam këshu, po bionde, po trupit, i gjithë kjo gotë. Po nuk e besojnë. Po ti është dukur nga bota mbyllu aty, mësoj një eksi gjithë ditën, edhe ja, ta gjesh burën të. Po mirë, po e marrë njërë parasysh, po s'ma merë mendja, nuk... Nisë shkom këtë dipse kaluan prapë të këma beti burë, do se ti nuk jenë kërkimi, apo jenë kërkimi? është kërkim, është kërkim! Na shko jeta në kërkim, o zëtë! Të mendoj që i dashuri duhet këtë liri. Pa tjetër. Nuk mendoj që duhet ta ndryshësh atë, ta fusësh në një kafazë, ti thua se ti s'do ta bësh të se s'dua unë, jo ti s'ke për të pasur shoqe femra. Jo ti nuk e për të dalë. Seriozisht e ke? Tu do rrish tu me mua. Nëse ai më pëlqen ashtu në lirshmëri. Troje. No! Duhet ta shkatroj, duhet i neutralizojmë këta këtë qenie të quajtur mashkull, duhet ta neutralizojmë. Duhet i heqim këtë zbërthim nga të gjitha fuqit, ti nuk e kupton. Ne kemi pushtetin, duhet ti nënshtrojmë. Kush është gjesti më i madh? Romantik. Që t'kanë bërë ty, pa? Nuk më kanë bërë shumë, e thënë drejtë. Ja, derra, si e duan këta. Që janë, një këshu janë, nuk e kuptojnë këta, këta thonë, më përti, akoma së beson mu që unë do ty, akoma së beson të jene ka që i kuvaroj. Po pra, ta kanë të njerë vjetë, e mbanë më në vjetë, s'kanë ndryshu asë një gjë. A është po ajo fjalita, janë të njerë vjetë që të du dhe. Ma e mend. Hajde, Viola! Ah, le, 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 ah, le, le, le. Shëndetje. Mimi, qa bën? Nga do ikësh? Vara vingo gjagji? Dikush është zgjuar me një mendje të keqe po. Sot? Sot po. Do? Në përgjithësi kështu zgjohemi çdo ditë gjithmonë. Nga jeti? Nga Korça. E, pra. Okay, pse kështu zgjohemi ne gjithmonë? Çfarë zgjohemi me mendje të keqe? Jo, ne jemi njerëz të butë dhe zgjohemi gjithmonë me ide të mira, po unë jam komplet ndryshe. Do me në Tirana të ndrysho ka shumë. Të bëga të zjojësh me ide të këqia. Qarë bën t'i gjithë ditën? Kënë t'i qenë zirë njërë duke që u ka fillu verë atë vetëm plashtë pas t'i qenë? Po, që në pranë verë, po. Vërte? Po. Po qa bën t'i s'punon? Jo, nuk punoj. Pra ndaj dhe kam lënë qytetin tim, Parisin tim të vogël. Për të ardhë në Tiran për një jetë më të mirë. Sa ke që ke lëvizur nga Korça? Kam rreth 6 muaj. Po tentoj për punë,
Po, kam çuar CV në shumë vende, domethënë. Disa që më kanë marrë në intervista, okay. Janë dakord, jam aq e mirë sa preferojnë të marrin punë, po tani është çështje zgjedhjesh, ku do zgjedh unë? jam shumë modeste. Domethënë, ja aplikuar për punë. E të kanë thënë po, hajde. Po, vetëm për pozitivitetin që ke, do me thënë e meriton t'i është. Oh? Po, jam shumë modest. Një ditë bukur t'i shko në punë, nuk e ke bërë punën fare, ke shkatruar gjithçka, kompania ku ti punon ka falimentuar, dhe ti me një busqeshe i prej dhe tua nuk ai që tjeli do t'i unë e pozitiviteti i im, po. Oh, po, është e vërtet. Pasi natë gjithmonë, po. Ajo ka kaq të drejtë. Ti punon, jeton vetëm, ke gjithë verës që ikën plazh, lekët ku i gjen? Familja? Të bëj familja ti do. Punon vllai? Ah, okej, okay, mirë. Ju thashë që ti gota e fejuar, thashë edhe... Pa, mirë mi tani në qikë ndim nga i dashuri do t'a kemi, nëse palet dile Tirana ashtu. Ba, po mi si e ke këshu marrë dhenjen me lekun, me të dashurin? O, oh, me të dashurin e kam shumë mirë, unë, po me lekun fare. Me lekun e të dashurit? Me lekun, o, oh, shumë mirë. Më mirë me lekun e të dashurit se me të dashurit. Po si e për shumë. Çka të kuptohemi, domethënë të dashur nuk e kam njohur para një jave, kam 9 vjet me dashurin tim, prandaj dhe marrëdhënia me lekët e të dashurit tim. Jo, jo, po dikush që mund ta shofi videon thotë tani kjo ka shkuar në Tiranë, ka gjetur një të dashur e kam koçar prej 9 vitesh. Më ka rrit vet, prandaj dhe përgjigjet për mua. Bashketone? Bashketoj me raste. Okej. Kur ndodhemi në ditë këqija, bashketojmë në ditë mira, ditë plazhi secili për sa vetë. Ni njohur në shkollë. Jo, është më madh se unë. Jam prezantuar nga një shoqja. Po, si ndihesh, të mërzitet shumë në të vjetë? Po, shiko, e bukra të jetë gjatësisë është që e njeftë tjetërin dhe kur mërzitet dhe ti do të largohesh, apo do të largohet dhe e mirë kuptone, kuptone. Largohet dikush, afrohet prapë, kjo është e mira e të pasurit një periudhë të gjatë. Keni ju kështu zënka, nuk se më zënka se normali gjithë që të ndajë, ja. Si nuk zjeni? Ja, ja. Nuk zjeni? Ja. Se ti nuk zgjohesh një ditë bukur dhe thua shaw u e di thësh puna na lodhë. Jo, jo, shumë i kuptueshëm, po. Ndahet ai dhe pastaj pajtohem unë ose ndahet unë pajtohet ai. Çfarë duhet bëj ai që do të mbajë ti të karikuar? Që di se çfarë ka për të më mbajë të karikuar, domethënë, mbase nga që jam gjithkohës vetvetja me atë nuk më duhet të shtirem, prandaj dhe kam qëndruar kaq kohë, jo se ai bën ndonjë çudi të madhe, domethënë për të më mbajtur mua. Kam shumë qejf serenatat, kur Nata Korçën e mbuloi. Të përshëndes. Kornata, Korçën, Nebulon. Faleminderit. There's a stranger in my bed. There's a pounding in my head. Glitter all over the room. Big flamingo. I smell like a mini bar, DJ passed out in the yard. Tani është periudha që njerëzit dalin nga një lokal dhe i drejtohen klubeve, është ora 1 e mëngjesit. O Rushi, kush letën komi? Jo, po ti këtu. U sa dole nga një klub, mund të më çosh deri diku të lutem. Hajde. Po mi me gotë, si së të mblodhi shpia njëherë. Wow, Megi, është e prende, si mund t'jem në shpi të lutem. Të ndovish me mua? Jo, nuk vita, shumë jam punë, ku t'i kështë? Duhet t'i këtë pinë një gjë, po kam nëve për shëshëri gozat në lanë vetëm. Pse? Shëshu që të mdole ti, më mbive që të dërgoj zotë të kur. Ku ishe, di ku ishe? Ishe me gozat pinë një gjë. Moj piva dhe dojet pia, vazhdoja të pia akoma, po ikëm lanë vetëm, shoqet. Qa ke piti? Kam bine 3-4 bira. Kanë zënë? Kanë zënë, jam me atë pikën e kuptojnë që duhet të vazhdoj të pia akoma. Duhet të shkoj të ulja vetëm, banak, e të pia për qefin tim, e po pasur atë shoj që të vinë 10 minuta dhe ikit lëmë vejta. Një sekund, pëse dike në ulesh banak? Po, pëse që ta? E që përmë pëstaj? Asë që pi dhe shioj. O, po mi kush të vjenë një gjuajnë banak? Po sikur se kam edhe, po vinë gjuajnë, normal që vinë gjuajnë, ku qa vinë banak të gjuajnë më shumë se sa kur ulesh dikun të avullin? Normal që po. E si jam më të lishe për të hyrë mua bet. Po mirë, ti tani do të hysh mua bet apo jo? Po normal, single jam, pse jo? Po mirë, kur hym, kur ulesh në banak edhe të vjen ndonjë si e kanë këto, çfarë teknika kanë kështu për gjuajtje? Po vin aty gocën fal vetëm je. I them po jam bedën, dëshiron të pish diçka. Pse jo, dhe mund të bësh shoqëri. I thua ti? Po, qoftë më pëlqen mua beti. Vazhdoj të pim atë, qoftë jo. Ciao djali dashur. Si i thua ciao ti? Ja, kështu siç po them ti çao, nuk po çao më vërtet? Po, po ti duhesh më thot ku ti thot çao, ti më mund mora i pije ti më po ta. Edhe un po ta na në tjetër. Un po ke një informacion për gjithë ata që nuk e dinë, klientja jonë është nga Dibra dhe është pak e vëmendshme.
është thjesht gjako që të zihen atë moment dhe nuk e di as vetë nga të vjen ajo forca. Po mirë, kur del kështu ti dhe gjinë një çun kështu të lezetshëm aty, çfarë doti që të bëj ai? Domethënë ti çfarë shikon fillim fare ti një djalë? Ai është shumë i mirë, shumë simpatik, pastaj çfarë duhet bëj ai? Për shembull, nuk më pëlqen fare të meshkujt që të vinë aty goce bëjnë kështu, dua mashkull me mashkull. Nuk e do të ngjitshëm. Jo, dua mashkull që të ketë lezet kur të ri aty. Mund të ishte gacmoj unë, jo ai mua. Po mirë, kështu që sa i të bën numra gjithë natën, nuk ngacmon. Ti çfarë bën pastaj si shon? Do bëj çmos, nuk e di. Varet nga situata. Okej, okay, çfarë bën ti për shembull? Po mund çka ti them unë fundi, se s'ka një gjë të keqe. E ke bërë vetëm dieta. Po e kam bërë. E si thua? Djali, di si shpuna kam 2 orë që të shikoj. Ti i mirë, unë jam e mirë, pse s'bën. Vetëm jemi. Qoftë se ishe shëruar, pastaj s'ke çfarë bën. Mund si e tjegur. Ti çfarë bën zakonisht kur ke nëpër taksi? Zakonisht kam përfunduar taksi vetëm kur jam tab dhe gjithmonë pëlqen të flij gjumë taksi, nuk e di pse. Nuk është se bën kështu muhabet, ë? Jo, zakonisht bëj kur kam një rrugë gjatë, filloj bëj muhabet e pyesat nga je. Të jipi unë tek një taksi jam kështu, ai s'kam të shijan çunat kaq derra, s'kam të shijan kaq të poshtër, nuk e kuptoj se s'të kupton njerëj. Të duket normale ty që unë të jem në një klub dhe ai tjetri ta di që unë jam te ai klubi dhe mos vi, pa ai është tjetri, si e duan? Ta ai thot, taksistët japin gjithmonë këshillat më të mira, ai thot. Do, taksisti natë orë të natës është kthyer në psikologun tim personal. Psikologu ai gjithmonë kthej një përgjigje shumë të zgjuar dhe thot, po ti fol me atë, edhe mirë veç ky taksisti ka grua, ka peskala më do shumë i dashuruar me gruan e vet dhe di se t'japi këshillat më të mira. Po ti ishe me shoqe tani me makinë, nga do kaloje, me kë ke kunjën? S'kam kujmë asnjë, thjesht do dilja rrugës, pritet do mbëlqej. Do thoj që i kalojmë çik para ti lokalit se mund të jetë ky. Po, normalisht tek këtu komplet gjithë ky rreshti ku gjithë ai ka haja. Kemë të shpëta ai që ne të flisë gjithmonë që i kam shumë qepa. Pjesa më e mira, më e shishme. Dërkohë është një lidhje. Ajo që e di që të bën dëm, po prap vazhdon ta kërkosh edhe do më shumë. Kështu janë dhe këto çunat që qarkullojnë këtu. E di që është e dëmshme, po vazhdon ta kërkosh. Onë ta punim me po kështu të huaj turist, sa cilëshëm janë. Ëh? Nuk pëlqej. Vetëm meshkuj shqiptar. Me shqiptarët edhe nuk kuptojnë shumë. Po, me shqiptarë kuptohesh, o motër, këto të hujtë si merë vesh, do, ti shash, nuk të mbushet goja, ti shash, që ti shash, anglisht? F*** you, I hate you! Nuk është njëta, it's not the same taste. Ti dërta një, se njërëzit nuk e din, po ti ke qënë, ku ke qënë ti? Në, Bahrain. E qa bëja atje? Bëja si gjithë të rindë që mundohen të emigrojnë, për një jetë më të mirë, gjithashtu dhe unë. E si të shkoj? Eksperiencë e bukur, po e për tjetuar. Tani që do bësh, të gjesh diçka këtu, kërkon t'i kësh prap jashtë? Jo, duhet të rinë Shqipëri, gjesh diçka këtu, nuk... Me shqiptarët merë shvesha, gocë fund-fundit, do dalësh, pish vetëm, kurse ati e një vënd, në Sliman fund-fundit. Ha, për mi që bënd? Për vidë është tremë, të mundësish pëse e ullur vetëm, ose qërke veshë, kurse këtu për qërë duash, një gjithë. Je si zotë vetë në vëndin të... Pa ti s'ngacmonin që una? Po t'ngacmonin, po nuk e di, nuk më pëlqen. Meshkujt, arab. Në përgjithësi, meshkuj që mundohen të t'blejnë, se shqyrë kanë lek, dhe mendojnë se me lek mund të t'blejnë ty. Po mirë, dhe në Shqipëri kështë është të ne... Po, pak në meshkuj që pëtanë din se si të ta kërkojnë, fundë, ose si të nxjerin ty në i date, po atje... Fjalia parë është, sa lek do, t'jap qatë duash ti, vetëm hajde me mua sonte. Me vërte? Dërko... është përhapur këtë fenomeni edhe në Shqipëri, në fakt. Nuk më ka rastisur akoma. Tashi do më dërgosh mua te ai bari im? Po, do dërgoj, pra do dërgoj, po... Te ai bari jo, kështë flesh gjumë. Ajde, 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 djalo, ajde, ajde, djalo, se pa ty nuk mund të rri. Ajde, që po prit aty është Kevi, ka ardhur për të bërë eksperimentin tonë me tre faza. Vajza po e pret poshtu që unë duhet i kitë mërën pak më ta. Atëherë ti Kevi e ke parë episodin e kaluar, kështu që besoj se e ke idenë se si funksionon pak a shumë, por unë po ta rikujtoj edhe një herë. Unë do të të mbyll syt, vajza do vi këtu gjithashtu me syt të mbyllur, do i hish një fashat vetëm kur ne t'ju themi, dhe do të plotësoni këto sketat me emrin, moshën, origjinën që ju supozoni për njerëj që keni përballë dhe në fund do ja tregoni njëri tjetrit. Kendo pak emocione? Po pak kanë gjithë. Nuk shoh jam. Shumë mirë, tani mund të sjellim vajzën. Kemi. I gati të fillojmë? Po. Okej, okay, pra do të lidhë syt dhe do të të trajtë djalin.
pse ke menduar emrin Oriola? Ishte emri i parë që erdhi në mend, po jam shumë i sigurt që këtë pyetje mund ta bëj edhe unë, pse ma ke vënë emrin Geralt. Pasi nga fizionomia më kujton një shokun tim që quaj Geralt. Okej, okay. Më shumë kujtim se imi. Sa 19? Dukesh nga pamja dukesh më e vogël, 19, diçka e tillë do thoja, po jo më shumë deri te 20 jam mund të shkoj, po jo më shumë. Okej. Okay. 23 sa i ma. Dukem ka gjema? Nga duke. Duke është, aqë më erdi në mendja. Okay. Afer, larkë? Nuk i afruar. I afruar shumë. Më erdi arkitektura gjëja par nga veshja, nuk e di sa për pash veshja në arkitektura më erdi gjëja par mënd. Mund mos ketë lidhje, mund mos ketë kuptim, për ishte mendimi pare. Po pse futbolist? Tani që e mendoj nuk e di se pse, po ndoshta se gjan tip sportiv edhe mendoj se meshkujt shqiptar zakonisht merren vetëm me futboll. Sa kundër? Ti pak a shumë i afruar. Ashtu dukesh për mua? Okej. Okay. Pa koment. Okej, okay, tani përshkrimi jot ti e bëre. Përshkrimi im është unë quhem Kevin. Nuk jam 23, jam 20 vjeç dhe vi nga Tirana. Për profesion ishte shumë larg, nuk kam lidhje me sportin, sado sportiv që dukem, unë studioj jam vit 3 për inxhinieri mjekësore. Nuk studioj këtu në Shqipëri, studioj e shtetit. Edhe për partit, diku po, diku jo, gjatë javës është gjithmonë kemi periudha që mësojmë, fund javë, herë në përparti, herë jashtë, herë jo. Shumë e përzier. Okej, okay, unë quhem Bianca. Mosha i afruar gjithë se unë jam 18, 19 për pak. E origina, jam nga Lezhë. Okej, okay, unë stash originën time, ti u afrove shumë e Vlorën, po me originë të largë unë jam nga Tepelena. Profesioni, unë kam arruar licencë artistikë për kanto, kështu që jam këngëtare, jo. Shumë afër. Edhe për më të në darkë, thje që më gjenë duke lexuar një libër, edhe zakonisht më gjenë me familjen, edhe duke lexuar libra. Ndiku e ma fërë. Tani jemi gati për fazën e dytë, unë do jo të regoj disa çifte foto që do të zgjidhni të parën apo të dytë dhe ne do të shohim në qofë se ju përputheni nga zgjidhjet tuaja. Jep një argumentim të shkurtër dhe të vazhdojmë. Fast food apo sallat? Mund të gjoj përgjigjen e Biankës parën se imi jam duket se shumë e dukshme. Sallat, se pasi duhet ham shëndetshëm, mbas sidomos në verë sikur të freskon sallata, fast foodën nuk durojnë. Argumente shumë bukur, po do zgjidhja fast foodin se edhe jeta është kur nuk e kot gatuash do ta zgjidhësh fast foodin. Po edhe ta i fast foodi aty ka pak sallat brenda, kështu që. Ai më mirë. Burr për shtëpi apo grua për shtëpi? Unë do thoja të dyja. Unë do zgjidha të dyja pasi kam një shembull personal të familjes shumë të afërt ku e shikoj që edhe burri është për shtëpi, edhe gruaja për shtëpi dhe e shikon sa mirë jetën familja përpara. Ti jetosh në Shqipëri apo ti jetosh në botë? Në botë. Ti je në Shqipëri. Unë do thoja Shqipëri. Shqipëri. Unë do thoja Shqipëri. Ti jeton jashtë, thua në Shqipëri. Po çdo që kur jeton jashtë, ajo ndjesia për Shqipërinë është çik më fort. Ti jetosh me prindrit pas martesës apo ti jetosh vetëm? Ti jetosh vetëm. Ti jetosh vetëm. Mendoj që kanë nevojë për atë privatësinë edhe se cilin do. Ti kursesh lekët në bankë apo ti shpenzosh? Ti kursesh në bankë. Barës pesh. Edhe ti kursesh, edhe të shpenzosh. Nuk lejet barës pesh të parë. Nuk lejet barës pesh, anë. Ja. Shpenzosh. Okay. Darkë në shtëpi apo parti? Në përballëm edhe të pjesa e parë me këtë, po. Në qift, pëse me mirë parti. Parti. Një dasmë luksoza apo e thjeshtë? E thjeshtë. Luksoze. Ti është mendoj është një gjë që do mbahet më njëherë në jetë, kështu që ja vlen aq sa mundsi ke. Kurson mendoj që do të jetë një dasmë e thjeshtë sepse është më bukur që ta kesh një dasmë që e shpenzon me njerëzit më të afërt edhe nuk ka pse se ta marr vesh gjithë fota. Parë për filma? Jo, po më duket sikur edhe gjërat më të humtura dhe më bukura janë kur nuk i din shumë persona. Kishtë edhe kur është privatësi. Po. Unë do i kitë ju lë vetëm, ju do t'i përgjishin atyre 36 pyetjeve që ne kemi zgjedhur, edhe në fund do të shohim a do dini në takim të dy apo jo. Shohim. Para se të bësh një telefonat, a bën prova me vete për atë që do thuash? Nuk e kam bërë në herë dhe nuk pesoj se do e bëj, se kur bëj në i plan, t'i shduat bëj plan e dhe dalj, nuk më duket shumë e tepër. Po ti? Unë fakt është që diqme për gjithmonë e bëj, edhe se kur duhet marrë taksin telefon. Më falë, që pa një bënë, më falë, duha një taksin.
Po bëj prova, nuk e di pse kam. Sa gjëra mund të shkojnë gabim kur flet me taksin telefon. Varet. Nëse do zgjidhje të ishe shok, shoqe e ngushtë me partnerin tënd, cila është gjëja më e rëndësishme që ai ajo duhet të di për ty? Mendoj që gjëja më e rëndësishme që ai duhet të di për mua është që un kam privatësinë time dhe pak a shumë dhe lirinë time që mos jetë shumë ngjitur. Çfarë do të thënë? Do të thënë që mos jetë gjithkohës duke dashur të kontrolloj ose mos jetë kontrollues ose dhe shumë xheloz. Për mua më rëndësishme do jetë, domethënë, për mua pak rëndësi ka çfarë është e shkuara, se ka shumë veta që kapen me të shkuarën. Më shumë rëndësi ka ardhmja dhe dy gjëra të jetë të di çfarë janë të fortat e mia dhe dobësitë e mia, që kur të jetë në krahun tim të pak më di çfarë do më forcojë mua dhe çfarë do më bëjë të ndihem më mirë. Kur ka qenë hera e fundit që i ke kënduar vetes dhe dikujt tjetër? Ju më lart se para një ore. Vetes apo dikujt tjetër? Edhe vetës të dikuj tjetër, po në që se dëshiron, unë mund këdoj edhe për ty. Oke, studion kanto, po? Po, po të këndoj të shka muziklet. Tell me that you need me, then you go and cut me down. But wait, you tell me that you're sorry, didn't think I've turned around. And say that it's too late to apologize. It's too late. I said it's too late to apologize. It's too late. Oh, oh. Jam qesh një nga këngët e mia të preferuar, po okay. Ai ja. Vazhdo fjalin. Do të dëshiroja të kisha dikë me të cilin, cilën të ndaja jetën, pushimet. Kështë është pak e shumë dhe ajo, vazhdimi fjallis time. Thua një gjë që të pëlqen të personi që ke përballë? Sytë. Edhe pse janë kafe dhe të thjeshtë, më duken në dreta. Unë do thoja flokët të ty, po që ku gjova zërin, tani do them zërin, një flokë. Si është marrëdhënia jote me maman? Kam qenë i vogël, mami ishte gjithmonë ajo që thonte, o ma dua të bëj këtë, mami ishte gjithmonë me super merak, thonte jo s'do e bësh, rri këtu, ku do shkosh, me këtë do jesh. Kurse tani që kam ikë në Gjermani, është mami komplet ndryshe, pse shoh që ai malli ndryshon, ku do jesh, okay, bëje, hajde dalim bashkë, bëjmë këtë, bëjmë atë, është komplet ndryshe, por që si mami është mami. Marrëdhënia ime me mamën është shumë e mirë, gjithmonë mami është domethënë është munduar që na trajtoj si shoqe dhe është munduar që na mbaj sa më afër dhe mos ka kishim problem të thonim çdo gjë që na ndodhte dhe është marrëdhënie gjithaj e mirë dhe e kam si shoqe për vërsë se jo shoqe se është ai respekti. Të tregoj çdo gjë mami? Tani çdo gjë çdo gjë jo, po. Pak a shumë. Okej, okay. Tregoj. Tregoj personin që ke përballë. Historinë tënde të jetës në sa më shumë detaje të mundesh. Që kur kam qenë në klasë parë deri në klasë të nëndë dhe diku në fillim të gjimnazit, kanë qenë prindrit gjithmonë punë. Dhe unë kam qenë ai fëmijë i vetëm, vllajën e kam pas me studime gjithashtu ja. Pas ka qenë i vetëm në shtëpi. Tamam që i vetëm në shtëpi, ma thonë shumë veta, ma përsejtësin shumë veta. Po gjërat nga më të ndryshme dhe ajo të rreqa nga shoqëria që varë me moshën për dhe budalicet e veta, gjitha. Unë kam pasur gjithmonë këtë drejtimin për në Gjermani, edhe gjithmonë jo duhet mësuar më shumë, duhet kapësh notën, duhet bësh këtë. Kjo ishte njëra anë, anë atjetër që a mendoja unë ishin që pritë se duhet dalë, duhet bëjë, në njerë të linë gjërat më skavu. Në fillim në më të një taj më ka qenë lesh me familjen, pastaj u shkungu në Gjeran kur unë ishte në klasë të katërt, po me familjen. Pastaj më vonë mami dhe babi u kthyen në Lezhë dhe unë kam qëndruar vetëm me motrat. Edhe domethënë ka qenë një jeta. Kam qenë këtu vetëm me motrat? Kam qenë këtu vetëm me motrat. Ka qenë shumë mirë, po gjithsesi kam pasur të normalisht kontrollin e motrave se motrat kishim dhe përgjegjësinë që do më mbani mua edhe. Kanë qenë pak a shumë dhatë si prindër, po normalisht ka qenë shumë gallat se ti tash me motrat. Si ishte ardhja e shkollës nga Lezhë ta bësh në Tiranë? Po nuk ka qenë problem, fatikisht edhe shkolla ime kanë qenë goxha mikpritës. Vetëm se nuk më kuptonin fare nga dialekti se çfarë thoja. Pastaj konkurrova te liceu edhe pse prindet e mi nuk ishin dakord. Edhe nuk e doni se këngëtare nuk bëhet. Si unë bëshmoni? Si shumë këngulla dhe atëherë konkurova pa aprovimin e tyre. Atëherë... Kanë qenë barove si i duket? I duket shumë mirë dhe janë shumë krenarë për mua dhe mendojnë se jam vërtet e zonja dhe se duhet ta vazhdoj këtë gjë. Që
çfarë do thot fjala shoqëri për ty? Nuk mendoj se shoqëria ka qenë aq e rëndësishme, domethënë në jetën time, se kur ke dy motra që i ke si shoqe, nuk ka shumë vlerë, po nuk do t'i jap një fjalë, një tamam një përkufizim fjalë shoqëri. Jemi pak ndryshëm, unë kam pas gjithmonë shoqëri, edhe kur s'kam pasur vllajin këtu, kam qenë vetëm, ka qenë gjithmonë shoqëria që kam pasur në anë, gra. Thuaj një problem personal dhe pyet personin përballë për një këshill. Një problem personal? Marr këshillin tënde, kur jeton diku vetëm dhe ke një shumë caktuar parash për t'i menaxhuar, çfarë do bëje? Do i përdorja paratë me kujdes. Sa thjesht e thua atë, po. Po nuk është aq e vështirë. Është. Jo, s'është. Është. Jo. Sa më, çfarë do bëjmë atë? Si do i ndaje? Do i ndaje po. Mirë, për ushqim. Edhe për paguar çfarë që të ke pas. Është më thjesht për ta thënë se për ta bërë, po. Okej. Çka këshillë mund t'japim ti? Jam njëri pak i ndrojtur me njerëzit që sapo i njoh. Ky problemi im. Problemi është për këshill, ti s'mund të shkosh te dikush dhe ti flasësh, ndrojtësia nuk është nuk i kuptoj personat që janë të ndrojtur. Ti e shko te dikush dhe foli, sepse ai nuk do të kthehet keq apo thot kush e ti pse m'flet. Po sigurt kthehet keq. Ço do thot? Po sigurt kthehet keq. Po sepse ka njërin të botë që ti të shkosh ti flasësh dhe thot çka keq m'flet. Ti s'duke e bërë një herë, dy herë, tre herë ajo ndrojtja do ikë. Nëse të zgjohesh nesër me një fuqi të natyrshme, çfarë do të ishte? Lexoja mendjen e dikujt. Lexoja mendjen tënde. Do. Po gjithë duket gjë shumë e bukur. Lexosh mendjen sa gjëra do ishin arritur në botë, vetëm po të lexoje mendjen. Për zonën do doja që të fluturoja, nuk e di pse kam shumë fiksim, gjithmonë çdo shumë. Pse do fluturosh me avionin? E lexo dot mendjen e dikujt në ndonjë gjë? Po çon si ka të fluturosh? Ç'm duhet momenti atje edhe. Ti ke shumë bllok me fluturim? Në përbot, siç thashë kim kam çej të të botën. Po të lexosh mendjen e dikujt më duhet ti. Po, do të fundonin botën njerëzit po tash. Okay. Nëse biez janë në shtëpinë tënde, përveç familjarëve dhe kafshëve shtëpiake, çfarë do të shpëtoje? Thuaj vetëm një gjë. Unë do shpëtoja këtë varsin këtu për dy arsye, se kjo është ai dog tag që është klasike për ushtarakët. Dhe unë kam babain dhe vllain, të cilët janë dy pjesë në ushtri këtu në Shqipëri. Edhe të njëra nga këto është shkruetur ditëlindja vllajt tim. Po ka bukur. Këtë e kam gjithmonë në qafë. Pas kur pi dushën. Unë do shpëtoja organën që kam shpi, se patës kam se si studioj. Sa do shpëtoja? Organën. Si do shpëtoja? Do shpëtoja, dhe merja. Dhe do i që? Nëse do zgjidhje si ti ndohë person në botë për të ngrënë një darë, këtë do zgjidhje? Do shetë doja me Amy Winehouse, që se do ishte gjallë. Edhe të pyse se pse ishte aq e vështirë për të pjesa e famës sa të shkonte të deri në Netflix, sa ja bëri vetë. Unë të njëtën gjithë do e bëja me... do doja shumë të kapja dikë që ka drejtuar një komunizëm, qoftë në Gjermani, në Rusi, apo në Shqipëri, thjesht për t'i pyetur për ato ide që kanë pasur, ideologjia që kanë pasur dhe çdo lloj gjëje që kanë bërë si ka qenë nga pikpamja e atyre që kanë drejtuar dhe jo nga pikpamja e prindërve tanë që e kanë vuajtur kujton atë periudhë. Po. E fundit. A do të shkojnë në një takim të dytë me personin që ke përballë? A do të përgjigjesh unë fare? Çu është rregull? Se jo, do ditja me çep në një takim tjetër sepse duke shumë djalë i përmbajtur edhe i zgjuar. Se perceptimi im për meshkull qytetar ka qenë ndryshe dhe ti dukesh gjë tani mirë. Kompliment shumë i bukur. Njëtë gjë do e thoja edhe unë sepse gjithmonë ajo përshtypja e parë që të lë diçka pozitive apo negative te një person, dhe përshtypja e parë te ty në këto momente që kaluam ishte shumë e bukur. Dhe nuk e di nëse do marrim më pyetje, po nuk ka pyetje më. Po në një takim të dytë mund të vazhdojmë. Do kemi pyetjet tona. Gëzuar. Para se t'ikim, unë do të them gjithë fundit. Unë tani do largohem dhe do bashkohem me disa shokët dhe shoqet mija që kam kopa i takuar, se tani sa jam këthyre, edhe do doja të vijë edhe ti. Do vish? Ok, bego, se jo. Omaj, a u dashuroa Bianca ma të pjallin? Tani, u dashuruan së dashuruan këtë pyetje e bëjnë gjithmonë, unë nuk e di, nuk e them do të me siguri, por në fakt kësaj radhe, a i eftoj për kafe dhe ajo i ta po. Me vërte?
Okej, okay, gjokë tu, në qëse në një nga ju qiftet martoheni, unë dua Louboutin, So Kate në gjurë beige, okej? Okay? Bani shënime tani. Më kam përshtypje këto djem që kanë marrë pjesë në Anabel Lab, janë të gjithë shumë të sjellshëm, të kulturuar, shumë të mirë, të pasione. Po, burrat shqiptarë që cilën e kanë, do të thënë duan të ruajnë atë imazhin hirën, sikur kanë sekrete bërthamore ose kur janë gjithkohës në ndjekje, po i ndjek dikush. Takimet e para para kamerës ku të më gjesh, po provoni një herë takimet e para pa kamera, ç'a perla gjen. Makinën qa viti e ke? Kjo është 2017. A më gë, sa mirë ti. Pas në makinë të fundet, unë isha keqë për e ca ditë është me apandesit edhe vjen motrat marit në qonë të në spital. Një makinë 95 është e shkreta, amanda la makina mes të rrugës. Unë ashtu si isha e drobitur, e copë o qaja, prita autobuzi, nërdi mori autobuzi. Pas e aty kështë 100 njërës brënda duke u shtypu, mëra njëri me brutit e shftiqa. Ja, shtresa jo. Po jemi mirë tani? Po mirë jam mirë, po ti kishe biznes, o? Po në fakt nuk kam disa biznese, nuk kam mirë. Sa mirë, ja familia ime kishte një biznes që rritën me mund, me djerës edhe i vu flakën. Ua, ja dojgjën? Konkurenca, lefteria për balë, se kishin djathin më të lira, ma në djathin jonë. Edhe si përfundim një afare si vinte flakën, si rritatimet s'pju një qilbur, ato solën 20.000 euro gjopë. Aman, qithë për bukën e gojës, pëse pyet si është kjo halë. Ua, sa kesh. Po, sa gjiro bën këshun vit kot me të pyte, mua betmi që njërës biznesit të ty? Shiko, zakonisht është aty rreth, le të themi 15 milion euro. Megi, jemi? Megi, ma zotë të të në spital, Megi. Ua, të merë. Jo të lutë, vetëm autobuzi, jo të lutë, me kam akuma të dhimbje në erë fundit. Jo, që autobuzi, do vetëm masinën time. Jero, sale këtu. Jo, erë fundit është përvran, jo, do isha pa dhe si të moqë veshkën, do me ishi veshkën tjetër, do gjenë pa veshkë. Ua, të merë. Ku do të të qoj? Mykonos. Pastër, pastër, marje, pastër. Si e? Qo këtë në kovitë mirë, kësho... Ti do marrë shto letra, të pritin cikë për parë dhe thua shto kam përgatitur për mi termin, okej? Në qo këtë në kovitë më dy herë, kësho... Ke për të marrë që ta bakan, do t'i vesh gjithë gjëra, thua dhe thua shdo një gjë tjetër? Në qo këtë në kovitë më... Kjo është njallë që ti duhet të mblidhesh, e të zhduke shtu dhe më s'kthesh në kur në këtë vënd, kur më se këthe kokon brava pas një herë, më gjonë. Më farë, po në ndjek që policia ne që po bëjmë këshua, po? E, jo, me jo, po kam dalë pa leje dhe se dina ta të shpis. A? Kur kolit është njërë është mami, kur kolit është dyrë është babi. Po jo, kolitja e tretë të mërshme për kështë, a? A, është për vlajnë, sa më ka dalë nga burgo. Qa do marrësht një gjedi? Qa do marrësht ti? Po ti merë qa të duash? Jo, unë do marrë qa të marrësht ti. Po mirë, pra unë po marrë një ice coffee cappuccino. Na, okej, okay, edhe unë. Po këta kush janë? Oh, është familja ime, është baba im, nëna, gjyshja dhe vllai vogël. Kam një familje shumë të mirë, qytetare, njerëz të urtë, të qetë, me kulturë. Baba im bën gjithçka për mua. Ah, shumë mirë. E di se çfarë më thot? Kur të martohesh ti do të blej babi një shtëpi, dy dhoma kuzhinë, ta kesh jetosh bashkë me burrin. Sa i mirë që është. Sa mirë. Kam një gjyshe 82 vjeç, ajo më ka rritur. Sa herë që ta kom, thot aman se të shoh ti të martuar edhe të vdes. Inshallah jeton gjatë. Më falë, se po kërkoj një gjën çantë. Po këtë Larsin që ke me vete? Ah, e bliva për në shpi, aman vdes të bëj punë shpi, të laj robat, të laj enë, të e kuros, të ndër robat. Mami më thot gjithmonë, luma i burë që do të marri që am vise që je. Luma i burë. A dhe luk druri me vete?
Do më këtë ngellur nga dje, isha të gjysha, këtë lukën e kam fiksim, bra një brek me hithra, që doli ashtë që mirë, pas taj bra një kek me arra dhe me rrush të thatë, o zot i matë, se doli që më zbej asë njerë, vetëm një pjatë. Gjysha më thot gjithmona, i burë që dhe haj nga duartë të tua, dhe jetoj 100 vjetë. Sa mirë, sa mirë. Luma i burë, luma i burë. Qa po kërkon? Të të ndimoj? Ju më jo se këtu është, mbaj më ndëvura me dorën time, më sa... Po kjo qa është? Oh, teleporushin, e ka bërë një që qa i me madhuroj, më tha ta kesh kur të bërçunin. Ta dhuroj që tani? Po se më tha të ty shikoj t'i pare të një nënë të mrekullushme, që t'i bësh asaj? Wow, sa lartë pam se kesh është ajote? Po, ne, se tani ndaj krevatin bashkë me leporushin, film të dy në dark. Për para këti leporushit kisha një arush që ma kishte dhuruar babi, ati o qotja. Kuptoj. Për para asaj kisha një kukull. Normale, vajz? Në krevatin tim kanë hyrë vetëm lodrat e gjambo, so askush tjetër. Dakord. Nisë, se nuk të pyja, dhe ty qërë të përqete një femër? Po si fillim, duhet që ta kem shoqe një. Ua, edhe unë, pa tjetër, shoqe. Pasaj tjetë njeri i mirë, normale, se... Dje shpëtova dy fëmi nga mbytja. Po tjetër? Tjetër drejt për drejt. Uaj, gjeta! Ups! Mëra poshtë. Kjo është? Po, po, pranoj! Jo, qëni ma bëj kafe. Timra, ma? Si e? Sa mirë të ka shku minja për këtë kafe, më për zotë, në kam pia shumë t'jen darkë, po vdes nga stomaku së mama, si gjë, rovshlaj. Para jore jam zhu nga gjumë, dhe në vetëm kafe du, po vdes. Pse dollim brëm do me thënë? Po, më ishim ke shpia njonit aty e gdhim, u knaqëm. Ah, okej. E qa po mendoja, sa mirë kishe këmë thej që të përqenjë gocat e sinqerta se për zotin edhe unë këshu jam. Unë jam goca hapëm e pa komplekse, kupton tipi hapëm, shu like American, një understandi, si kam të dhe probleme shfare. Se u të njërë e thot që po unë e du gocat e sinqerta, e u përpuna gjitha të rejtë më la. Jo, po unë kam pasur 2 të dashur, po unë kam pas 3 të dashur, jo, jo, unë e them tro, që unë kam pas 25. Apo 26. I sekund, dola i tipi që dola dje unë. A i më bëri mua, unë si bëra gjë ati. Quhet kjo apo s'quhet? Nuk e di. E nisa, që du të themi që s'pëlqejnë këto ndryshe, të kupton robi duhet t'i hap pa komplekse, të kupton like American, merr vesh edhe unë ashtu jam edhe s'duhet i kemi këto problemesh. Amerikane, kuptoj. Edhe është njëra kështu tip VIP kjo del në intervista, ata ngjosh flet në televizor, internet e gjona kështu. Edhe ishte orgjia që ishte ditë vila. Çfarë orgjie më? E ta dëgjosh këtë që bësi papa, më kur flet bësi papa. Jam joft ndërmik ta tipat edhe mblidhemi vit për vit, bëjmë kështu festa në shtëpi, e kupton, vjen ca tuj nga jashtë edhe mblidhemi. Ka lezet më punë rrok hapur, e kupton që si kemi këto probleme. Po. Megjithatë mos pëlqejnë këto gjëra. Ah, nuk të pëlqejnë. Jo, se si kam bërë, re, gjitha e kam bërë, po funda s'kam se jap llogarinë njeriu se çfarë bëj unë, kuptoni, bëj gjitha. To e kam bërë para ca vitesh në ndërmjet e kam hiç kurzitetin se ç'm bëhet vonë. Kjo është jeta ime, jetë kemi më lla, kuptoni, jeta ime ç'do të them. Dakor, po më fal. Te kjo ndërmjet u ti, çfarë numri mbyllën? Po ku më men unë me shpirt ç'a thotë tash? E rëndësishme është ne jemi këtu tani, ja kupton, jemi unë dhe ti, ç'a ka ndodhur dje, ka ndodhur viku ajo, mbaroj kaq. Tani është jetë re, e kupton? Megjithatë, unë po mendoj të filloj një lidhje serioze dhe ta nisa edhe u rritëm, s'kemi më moshë për këto. Nes! Po? Ja Megi! Megi? Megi, kishim lutë të takoheshim? Aha! Megi! Nuk të njoha fare. Hi! Një jam shumëtuar, re? Jo, jo, thjesht je pak më ndryshe se në Instagram. Ja filtrat e Snapchatit, o zot, ja dhëroj të hollojnë fëtyrën, të papojnë fëtyrën, të zëvlojnë hundën. Në sho? Ka një njës? Po, në sho. Mimoza besoj, se ti mimoza për gjithmonë. Jo, nuk e pipon gjam bukur foto, a? Kam qurën e tezës banakeret, ma bësajrë durun e zbukuron këshu bukur fix për foto. A, këtoj. Po, pushime në Ibiza si të shkuan?
Qa po shime shtu ti me qaj biza, unë i biza? Unë pash location unë shuaj aty. Po ti pse s'ke kove të location, unë bërë të tërë direkte të shpia ime më bryllë. Po si hongër ti. Lëzishë. Po këshu qa bën një jetë me qa meresh apo? I të përpunoj me dyqan lulesh. Po ato lule që këti në Instagram nuk t'i jepte butrin ti? Jo, mu, ku ka koncertet butriti, i kje kap aty, bëjt ta foto, dhe kriti është dalë është rrath parë, dilë rrath parë, të kapë shkëndin ta mame dhe i bëjt gjitha foto. Nuk kam i kje kap durë, se kam kap në Tiranë, dhe nëse jam lodhë që kam i këshumë Prishtinë, Gjakob, Bulqino, këpëton se të shëndje nga mrapa, po. Aja, se unë pashtë foto dhe thash, pa tjetër këta dhe dy do kenë në një që bashkë, po. Imagino, kur e ke hongër ti, imagino do tjera që janë bëty, me mërveshte, 30.000 veta mi ashtu në Instagram, më pas fotove me butrintin. Po fotot me butrintin, pas taj makinat e bukura, gjitha këto. E që bëra, le që më ka ndodhë djenë darë, kisha në blog edhe u bëja foto, pas i Maserati rrugë dhe dolla për të bë foto, unë, ku më shkru pas taj mesajë, dashrat i tipit që kishte Maseratin, ka jo ditë fatet makina dashrë i ti, mërveshte, unë kisha vesh më stanë në shoqë, që që dilja fotot e makina, më dhome, kupton? Po mirë, nga këto gjirat i të djenë Instagram ti, ke në një të vërtet, apo? Asë gjithë fare. Dhe i 19 kam qënë burro e më në mërë të za. Qërve qërë të pishë? Do marrësh një ama ice coffee? Po, okej, okay, pa mëra. Faleminderit. E do macchiato apo do cappuccino? Jo macchiato, jo, kur macchiato? Ai e pinte qëtë në macchiato. Ai kush? Njëri mora me shije cappuccino, më bërtiti me të madhu, bëj isterik në mes të shpis. Akoma nuk e di se qëfar dua, vitu më lëriste. A, okej. Më vjen keq, nuk e dija që të kështë ndodhur kjo. Të vjen keq, ë? Hipokrit. Të gjithë njësoj e një, a nisi me keqardhje, dhe pastaj çfarë do bësh? Do mësil që tu fetë rëdafila me çokolata, pastaj ditë bukur do mputësh papritur në mes të bloku, pastaj do bëjmë seksin në tjash zakon shumë në njerë, kur ti ki një mbrëmje në torin në Pogradec, do të atrasësh mamin ti, mami Tasha, dhe pastaj një mbrëmje në zakon shumë të mërkure, datë 20 maj, ora 20-30 minuta në mes një shërë të zakon shumë, do më thuash, me kje ditë çfarë? Mendoj se nuk të dua më, mendoj se dua Sarën. Po që një kam unë në këtë mesë, nuk një asë një Sara, që? Ha, nuk një asë një Sara, asë i nuk një të asë një Sara. Po Sara ka që ndej, ka me mira Sara vërdal, që presin të marrën vendimin, presin që unë të dua të martohem, dhe ato pap, bini si gjindit e galadini. A, e një mirë këtë refrenu, në asë mirë e një, ti do thjeshtë të më shfrydzosh dhe ishtë të gjesh Sarën, për pra gjim Sarën që tani, e ta mbëllim të mua bet një herë mirë, si të lotë gjim Sarën tani, dhe shpëto një herë mirëja. Bol, më bol, që bëmë që Selena, bol, jo, ajo aty mund tjetë një Sara, s'ku se aty që o meret me telefonin mund tjetë Sara. A ka ndo një Sara këtu? Kush është Sara të darë të ati të mbëllim një herë mirë të mua bet? Dhe në shpirti me ti! Do thamë, dhe i kemë. Të provoj të kravatë dhe nusin gjenë shumë rahatë, që më kotë të testoj njëra. Për shpërndajme në përshpia kisha unë fjallon. Po ja, Dani, vetëm sot me ndajnë që për episodën tjetër. Ana zemër të lutëm, ta fikë është drita vëtëm 5 minuta se vdi që anë ako, ka ma në të keqen. 5 minuta e do që anë të keqen. Vetëm 5 minuta, ama. Thank you.